Kjo ndërtesgja shkatëshe e cila preket nga projekti Unazës së Madhe, duhet të shembej sot. Për fat i saj, do të jetë një ditë tjetër. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit nuk ishte mjetet e duhura për të kryer shembjen. Objekti jonë është ndërtuar me inxhinier ndërtimi, është ndërtuar me arkitekt dhe nuk ka si të shemet kjo. Po si vetë toli këtu nuk shemet. Është ekur e beton. 26 vjeç shifron jam nga të parë. Shpëtimi tregon se tashmë jo vetëm që kanë humbur banesën, por dhe punën e tyre, pasi nga kjo ndërtesë siguronin të ardhurat. Kemi 3 biznese këtu. Kam 545 metra katror biznes. Tu kam pas shkojnë. Tu magazina me qira të shlume, në katin e 7, është objekt me ashensor, me të gjitha kriteret. Kemi pas bar kafe, me licencë, me numër llogarie, me të gjitha. Për momentin jemi në zero, me thënë drejtën. Ata janë 5 vëllezër, por banesa figuron e emër të shpëtimit dhe të Jashar Karabrahimit. Asnjëri prej të dyve nuk pranon të firmos marrëveshjen e ofruar nga Bashkia e Tiranës. Ka 16 vjeç që është ndërtuar. Është gjithë mundi dhe djerës e refugjatëve tanë, e vëllezërve tanë që e kanë ndërtuar. S'kam se të firmos, se e para është do të kriteri i parë që nuk kemi asnjë kontratë reale. Nuk në përcaktohet as fillimi i ndërtimit i afatit, as kur do të marrin do të thënë objektin ose pronën tonë në të ardhmen. Shpëtimi kërkon që banesa e tij të mos shembet, por të përshtatet duke u bërë pjesë e projektit që prek zonën.